Jo, mua më ndimoj diku logjika e Zotit Çeku, përse i përket vëzhgimit të themi deri introspektiv të Zotit Ali Ahmeti. Personalisht mendoj që si personazh politik ai ka humbur natën politike, që do të thotë, nuk kishte njerin në Maqedoninë e Veriut që nuk e dinte që VMRO DPM-ja do fitonte. Nuk kishte njeri nga masa shqiptare që Taravari dhe grupimi të ishin futur me i forcë të tillë që kishin një objektiv. Ndërkohë që të vetmi që këtë nuk e kuptonin ishte BDI-ja. Ndërkohë që BDI-ja ishte identifikuar me korrupsionin galopant të LSDM-s, që dhe ata janë përgjegjës për këtë. Dhe përpos problematikave të tyre, duke parë këtë realitet që ishin penalizuar për kësaj qeverisi, dhe BDI-ja e Zotit Ali Ahmeti kishte kusuret se mbante edhe vëmëron e grueskit në shpinën e saj, jo vetëm nuk reflektoj. Ne kemi thënë këtu që po të regojt i kujteshëm se ndoshta po përgatitet dhe në opozit të i për mirë, por duket që jo vetëm nuk është përgatitur, por e nuk po kupton që jeta politike, ashtu si jeta biologike, ka ciklet e veta. Unë do mendoja që në këtë moment, BDI-ja në qofë se i do donte ta reformonte, thatë diçka me drejt Zoti Milo pak më përpara për anatomine politike shqiptare, a i normalisht në këto momente që po flisnim, a jo vetëm duhet bënte urimin dhe falenderimin për ata që fituan, por duhet fillonte strukturimin e partisë, ku vetë mund të tërhiqej dhe mund mbante president deri, sepse i ka bërë të gjitha ciklet dhe ka marrë meritat kryesore, sepse të çosh shqiptarët të kenë presidentin, të çosh shqiptarët të kenë, më falni, të ketë kryetarin e kuvendit, të kenë kryeministrin teknik, të prevalojnë në disa momente, duke të kaluar dhe gjërat jo të mira, sepse është ai momenti me NATO-n që ata ja toleruan VMRO-s, që shqiptarët nuk harrojnë, faktori ndërkombëtar këtë nuk harron. Ai shkollaj. Zoti Ali Ahmeti, jo vetëm që këto nuk i ndjen, jo vetëm nuk i reflekton, por çfarë do që t'u tregoj individve që ka pas në një farë mënyrë, ata janë të zgjuar, nuk mund të tërhiqen, thellë, nuk mund të mbyten me BDI-n. Dhe problemi që faktorin shqiptar e shqetëson në këtë moment, është e problemi madhë, si do përfaqësohen shqiptarët në të ardhme, se duam apo nuk duam në BDI-e ka krijuar një tragë televizijës shqiptare. Tha diçka Zoti Mexhiti, po pak si me ironi përse i përket vijës ideologjike të tyre. Kini parasysh që Zoti Arben Xhaferi, kur ishte gjallë, flirtin që bëri me VMRO-n, e ka kategorizuar kështu me i tokë fjallësh, drejtim ideologjik të përshtatshëm, e shtoj pastaj. Ndërkohë që partia e re, grupimi i ri që po lindë, është grupimi më i çuditshëm në botë.